Në fakt, për veteriner, po e filloj nga kjo e fundit, me qenë se edhe e mbuloj mirë, për veteriner, në fakt, sot jemi një situatë në cilën, si thonë, nuk kemi mungesa theksuara, por që nuk se na plotësojnë në total këto që kemi, apo nevojat që ka qofë, në struktura shtetërore, pra jemi në pikat kritike në cilat, fatkeqësisht ne kemi afërsisht rreth 60 diplomime në vit në Fakultetin e Mjekësisë Veterinare, dhe në fakultet që ka Shqipëria, nga cilat gati gjysma atyre në mënyrë automatike të identifikuara dhe të paraqitur nga raporti i fundit 2023 në urdhën e mjekut veterinar, që gjysma këtyre emigrojnë jashtë. Ne na mbetën vetëm 30, nga kjo 30 kemi rreth 20 pensionime edhe 10 të tjerë pastaj që të cilët nuk, si thon, pasi përfundojnë studime nuk përfundojnë veteriner. Çka do të thotë që ne nuk jemi në rritje të numrit veterinerëve dhe normalisht ne parashikojmë që në vitet në vijim të kemi një vështirësi të këtij profesioni, i cili është shumë jetik dhe shumë thelbësor në shëndetin publik. Për sa i përket punojësve apo fermerëve, normalisht investimet huaja në blegtori dhe në bujqësi në Shqipëri nuk ka mjaftueshëm apo nuk ka fare, sidomos në blegtori nuk ka. Ajo një trend që apo një siklet apo një problematikë e madhe është se duke qenë se pjesa e të rinjve kanë emigruar tashmë, pra kanë tendencë për të ikur dhe kanë ikur, mbetet që këto sektore, duke qenë dhe sektore të vështirë dhe kërkojnë një lloj force krau, normalisht është shumë e vështirë për të përmbushur me nevojat për punëtori. Dhe në fakt jemi përballë kësaj situate në të cilat blegtoria dhe bujqësia sot në Shqipëri po has një problematik shumë të madhe në mungesën e punojësve. Kemi disa indicie për emigrant nga India apo vende të tjera të cilat, por që deri më sot në bujqësi dhe në blegtori nuk ka dhënë një rezultate dhe nuk ka një pasqyrë në të cilët se si ky sektor doja dalë apo do ecë përpara në këto rrethana kaq vështira që gjen. Ky ka punë që vjen nga jashtë nuk e njeh si kulturë apo e ka të vështirë të adaptohet me të. Në fakt pjesa rrëmuese e tyre më shumë janë përballur edhe me largime, pra ata vijnë këtu, punojnë një periudhë dhe pastaj kalojnë në një shtet BE-s apo largohen nga ky vend dhe kjo në fakt i vendos edhe ata pak si përmarës që kanë marrë nga ja, shteti vendos një vështirësi në cilët ka një loj përisien në momentin që e marrin në punë përsa i përket qëndrimit në Shqipëri. Por, po thëmë edhe njerë, impakti në këtë, ndoshta në fasoneri mund të këtë gjetur hapsira, apo nuk e di në bizneset tjera, në blegtori, edhe bujësi, akoma, ka që është në fazën eksperimentale, por që në ato pak raste nuk ka rezultuar pozitive, dhe kjo në fakt parashikon një munges theksuar më vonë edhe të kraut punës në këtë sektor. Zoti Resuli, faleminderit që ishit sot me ne ditari. Ndoshta duhet të lutemi dhe të shpresojmë për të ardhmen